Al Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. A vlla. Po për zotin, flasim, flasim në Instagram e ta jap edhe i ma ma rregulloj. Domani, domani. Një minutë punë, ti ka Domani. ka vetë, pastaj bëj çfarë dush. Te këtu në Shqipëri, kur shkoj unë për me për shembull, po me karikua me ndru pik, Mirë, kam nuk ma gjujt jep grekut, opsion, ma kupton. Kam mbyllur live-in, kam vajtur, kam gjuajtur grekut Luana, direkt, bam bam. Luan brother. Se i ka E, vitur. po vale, do vemi bashkë. Po nuk do të formë s'më doj qefi e çuna. S'ma Ore, ndjen. profesor, Are. Babalja thot do bëj me Fabion, ç'a të them? Okej, hajde lozim ose. Ti the do bësh me Babaljen, Babalja do bëj me Fabion. Ç'a të them? Ore vlla, thash për ty se mos u mbasi më shumë. Miqi, Me çfarë e ke? non bone. O që, Ore Fabio me çaj kemi Klevisin o vlla. Rëp, nuk e di me çfarë e kam unë, me çfarë don Klovis, ja kam problem unë, s'kam problem unë, jam Mi pa- hajde të lozim tek e tek secili për vete pastaj. Jemi katër veta secili për vete. Secili ka pikë të tij. Ai që deri pari dihet më. Çdo minutë ndron këtë dënimin të Los osho. babali ashtu është shok. Pse? Ose s'do vlla të lozi tek e tek. Lozëm herën e fundit tek e tek. Ai tani do lozim dyshe. Faktike unë s'jam dakord tek e tek, por dishe ka ma lezet. Ka ma adrenalin dishe. Oh, ragazzi, ho parlato con il professore, ha detto che non gli invio il leone, io non sono per niente. Io Ore non si do sono per bemi niente. valla, oh, bo, bo. E non- Muhabet italiani io- sta io- euro valla. Na çmendën këta muhabet italiani një euro. Do lozim apo jo valla? Hajde ra apeloj në shok. Po me çfarë kemi? Ore ti do pesh me kafe, ai do të gjuaj balen. Kush është? Po, Fabio. Ah, da beloj. Po babalja. Babalja do shkoj lojën. Babale do ta shuja, do të hedhi të bukën këtu në toka. Po, pa pres ma, hi. Çfarë është apo babalja? oh, ragazzi, Buk. ragazzi, professore ha detto che non gli dà il leone. Io, Dai che ci, dai che ci, dai che ci, dai che ci, dai che ci. io sono arrivato per aiutarti. Ti mos Non ton ci njeri sono pa buk, rri me buk me vete gjithmonë. Bëni çik like, o o Italia. Bëni like ci, dai che ci, dai che ci. Dai Dai che che ci, ci. dai. Bëni like ci 543 Vi chiedo veta. Bëni like ci, scusa. dai che ci, dai che ci. O popolo di Italia. Zjarve like. Io non devo il leone a nessuno. Like ci. Nuk e di çka ka me njerëz, po jam out fare. Nuk i thon out. Me çfarë është? Me dënime zemra kështu, po nuk kemi dënime të rënda, tani jemi dënime kështu. O God is good. Klevisi do lyet me kafe nga fytyra. Po pse? Po se është dënim, qysh pse? Jam i mërzit Niku, jam i mërzit, po ku dëgjon, jam i stresuar fare sot valla, se dëgjova pas. Tash sikur po ulemi çik, po prap. Shpjegoj, valla, u kam qenë gjumë gjithë ditën, o shok. Gjumë gjithë ditën. Isha në palestër më duket. Ku isha? Isha palestër sot apo jo? Jo, s'kam qenë. Isha në shkollë. Dale një sekundë, dale. O, na u shumë mendje këta. ja. Okej. Valla, do lozim apo jo, se ngelet mua Do të fitem lojën se bëjmë naj dënim, të hedhim naj balen, se mu katru gjëja. Oh ragazzi, siete tutti italiani qui. Ore kam me Fabio Aiutami Lale, po un do la poco a uni me, pari, io ja, sono se i pari povero, Fabio Lale. professore. Po unë unë, po do la uni fundit, po zlyem me kafe në fytyrë, po do la i fundit. Më bëni çik 3 pikë jam zjarr. Io sono povero, mangio la pesca. 110 pikë. Po profesor, foli lojë, profesor. 110 pikë o çuna. 110 pikë valla. Nuk i do trapi thoj t'ja gjuaj jore, nuk i Po do çuna trapi. çuna çuna goza, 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 çuna goza. 110 pikë o çuna. Bar bar. Po 10 pikë, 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 10 pikë. Ora 10 pikë ora. Ci jam. E, Ragazzi, può Italia. pubblicare, ha detto. Vai la andare, gol alla Ha detto lo può pubblicare. Ore nuk ja gjuaj ashtu sikur kështu të jetë. Vai o vlla. Ja qielli dhe toka bashkë Per favore, në inat. aiutami a me. I valla, Guardate, un buon, Ore vetëm un e buona esperienza con Cleviscela. Blok valla. Si diventa pieno di caffè, Leviscela. Po bëj çfarë? E, i tani valla që filluat me mua ju. Po bëj çfarë? Po shoh këtë gjë. Ragazzi, vi Fortuna, giuro, sono per eh, niente. eh, Io devo vincere. Perché io ho fatto punishment adesso con Levis Cela, Levis Cela se perde mette il caffè. Quindi andate a guardare un buon speakcolo ragazzi. Ah, si nis pas adrenalina ta sonde, për zotin. Eh, Enzo lo so, eh. Eh, lo so amico, cosa vuoi che ti dico io? Ka tjetër. Gjumë të tre, gjumë që kanë. Unë i piskë më. Ah, si nis le të shkoj, një, dy, tre. E, si ka mundësi apo? Por edhe Fabio që ka dënim, nuk po flet o Klevis, ai ka për gjuajtur, ti ke për të dënim. Po, vlla, më kanë ardhur. Po rri pa bërja, Po, po vlla, rri. më kanë ardhur. Qa të bëni tash? Po të lozi, nuk jam Po, që ka po, dënali kanë në mua ardhur vetë italiani jonë, jo, ka të shpem. Qa ti bëj Fabios nuk pushon, o Fabio po pusho, o vlla. Po lere tani mua Oh, do you want the leone? Edhe njëri o çuna, se do ngelemi fundi, të kam vlla, shkebe njëri. Leone, run from Africa. Shkebe njëri mos dali fundi. Uma, uma, uma. Ja më rruni kari, zon shiva motra të pisën rrugë të kari kam njërë të dhe rruni. Rrini orë të më rruni kari bëjnë ne. O ne leone ju motra shiva. Shkebe njëri la, shkebe njëri. Devo vincere perché Clevis mette caffè, caffè, caffè. Salvatore, wow, Jure, wow. Kafe, Klevisi to. Po Agostino, Cela. Italia. Clevis Cela un poco di caffè, tutto, tutta la faccia, anche qui, Italia, anche qui, anche qui, anche qui. E ç'na gjetje është. Clevis mette un poco di caffè perché gustare il caffè, gustare, Po se çfarë gustare un poco caffè. La la Albania la. Çka ka troj kështu? Clevis gustare un poco di caffè adesso. Po Italia, po Italia. Fa- fatemi vincere, Lega, fatemi vincere. Ragazzi, Fatemi vincere. Kam bërë gati. Andate tutti da Clevis, tutti da Clevis. E be, e bera gati për ta shu. Ore mos e i fare, po e hodhe jemi Po keq. nuk ja jep. Mos e i Ciro, mos ja i. Nuk ja jep ashtu ja. Mos ja i italiani da. I ka manani. E bera gati dhe Ragazzi, vetëm na që po adesso Clevis perduto E, il vetëm na match që po flis. gioco, Clevis gustare caffè adesso. Non sono merita. Oh, Kemi babà, për borxh. gustare caffè adesso Ore, lërë të Clevis. vinë këta, lërë të vinë këta, këta, çfarë këta, italian, mësojmë që italisë, se kemi kohë, pa, të shkruani që italisë, punoj, lute. E Italia, vai là andare la la di la babalia. Sharo babalia di sa di, ai di dali shusti. Come, Ti u ke në qif sharo. come Na Italia? çat kari dio. Mësoj dhe unë, e asë na duhet edhe E më dini mua fis italisht. Oh, opa, çfarë ishte kjo? Oh, aspetta, aspetta, oh. O la Klevisi, la kafja, la disurrata. Vai là andare la babalia la shpjegim. E, Klevisi, la kafja, la dënimi, la La kafja, kafja, la kafja, Po veni la babalia ju që fis italisht ore. Klevisos, la kafja, Sikli la babalia, la kafja, dy janë Nuk e rasti dhe babalia. La kafja di fytyra. Clevis parla bene italiano, Clevis parla bene italiano, Clevis parla bene italiano, andate da, da, da Clevis. Perché Clevis è amico di Zoti që professore. los me Domani. Po profesor, Ha. ç'te si ti që loze me italianin me dënim apo? O Klevis. Nuk e dia se po lozja me Italinë, nuk e dia se po lozja me Shqipërinë. O Klevis, na e uli adrenalinin vëlla, la dënimi, la kafja vëlla. Qa dënim unë jam 500 pikë. La cafia, la La Pse me kafja, 500 pikë? po kam Pse me interesuar 500 Do la i pikë me fundi bëj dënime? Unë da hapi vdekur gjithmonë, jo. Jo, jo, mos e bëj këtë lojë Klevis. Do la i fundi Hajde, vëlla, si për sa Italinë. unë sanduiçi, nuk keqen, Flori. Por po çfarë më intereson mos e pikë ti më vëlla. Po s'do la i fundi, do la i para fundi do. Po shoku, jemi dyshe dyshe re. Po pra, po, po ka shoja profesorit i balen, profesor. Jemi dyshe dyshe, o bisha. Sa Jo, profesor. jo, ka të drejtë, ka të drejtë Klevisi. Ore s'do la unë i fundit edhe pa. Okej, profesor, çoli kafe, çoli fytyrë me kafe Po, po, ti. vite vëlla, nuk ka profesorit e drejtë. Hajde tu, profesor, vëlla, me kafe e, profesor, me fytyrë. vëlla. Ne po ne po ne po flisnim për për italianët e vëlla. O profesor, dënimi në profesor. Ne po flisnim për italianët. Sdu balone. Ore, po ky ka filluar nuk Babale, Po unë shoh, ka balone. filluar, ka filluar të mban dënimin ky profesor, vëlla. Italiani se gjujti, dënimi këtu se mban, çfarë po bën ky vëlla? S'po marrin vesh ne. Tani do bide dënimu? Sì, eh sì, normale. Po si La- amico, La caffè, po la presim gjithë. O italisht je Fabio Lalës, vlla, gjysëm shqip, vlla. Shia jebe. Hajde, hajde. Eh, la cafia, la cafia. Adrenalina, La ke- cafia di la cultura. Ej, La kafja. La adrenalina Klevis, la Ah, adrenalina. Andate via, andate via. Hajde. Isha vetëm unë që s'vija Italisë. Hajde Klevis, andiamo avanti con la caffeina, caffè, ca, ca, caffè, Ore caffeina. profesor, se po merreshe me italianë ti. Nëse u tërbrova me italianët. Tani. Këta, këta vinë bën edhe follow. Thank you, thank you. Follow, follow. Po ja herë vlla, shu si bën ai. Follow, follow. I shive motrën o vlla. Ore, po Mara bën atë si follow, o ka shok. denci, I shive motrën aty si ka denci dhe bëre cop cop. Follow, follow, tutti, follow, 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 Ah. tutti, follow. Ko e karit o vlla. Plasi roçka më thot ai se do pi kujtimi. Ja motrën o vlla. Po dënimi ti ta vesh, ku ta përgjum. O vlla, ka një dënim, o, o Klevis, të dhash, të dhash një dënim simbolik o burr me kafe. Sa simboliko do dalë unë si majmun këtu. Po Sa simbolik, simbolike, vlla. Ju po quhet. bëni muhabet italianin, ne s'folëm fare për lojë. E, dënim simbolik, o vlla. O vlla, Dënim vlla, njerëzit e babale shpenzuan lek për me maj Fabion që të t'jap dënimin ty, ma bën për ner mua ato. La dënimi simboliku. La dënima simbolika. E Italia, ta qia të gruan, mos më thuaj më merda, se të qiva motrën, ta qiva gruan, ty dhe këtyre që janë këtu italianëve të tjerë. U qiva motrën, mos më shani mua, se u qiva rrotën. Byti Klevis. Unë keni me mua, ju qifsha motrën, se ja kam unë Luani, mua ka profesori Luani, vëlla. Qa Luan doni na mua, doni kokë, Dhe kur kani t'ja ju me na mua? Oh, italiani, Levis sta offendendo tutto l'Italia adesso in albanese. Qia motrën, Attenzione. profesori lus me dëni me italianin, unë profesori e, do, e doni Luanin në italian. O të qifsha gruan, sa kam unë Luanin. Ta ka profesori, që ta futi e sanzori, ta Sta qifsha motrën, offendendo tutto l'Italia. I qi trop fare ju, keni pirë të ngrënë ka më qenë. Sta offendendo tutto l'Italia, porca miseria. Se Levis, Levis, Levis. Po këtare, mo. Merda më thot maj, merda tuër, qifsha rop. Ha detto io scopo tutta l'Italia, piccoli e grandi. Mos më thuaj mu, tu vjen Italia se ta qi gruan, ta qi motrën, ta qi rop. O, Po ma vjen Italia. Ta ha kokën, ta qi motrën, ta ka mu Luani, ta ka Po profesor. Levis do bësh sot dënimi mos Vini la Italia, italiano, se do ta ha kokën, do të qi rop. Do të qi gruan, motër qi. Ta ka mu Luani, do të qifsha rop pirë. Po pse shan njerëzit o vlla, bëj dënimin ose blani njerëzit e plak. Ore, po më shana italiani, ore, vjeni la Italia. Ore po lërë mos se se nuk Pa është ai o vlla, ata janë italian ko pa lidhje, bëj dënimin ose s'po kem ata ti o vlla, s'po të marr vesh unë ty o vlla. O këta, ore, profesor, di tu Oh, ke. e di 00, a ti Ti dici la buffone Luani, amico, a me valla. o a Klevis? Jo shok, s'kam internet, po mbyllet interneti mo shok. A me o a Do të Klevis? shoh dënimin, çdo gjë mirë hallë. E D, a chi dici buffone te, a me o a Klevis? Po bëjmë mbyll tyre, por bëjmë mbyll tyre italianëve të gjithë, o Fabio. Le të bëj këtë. Qia rop, të qa të qia. Më mbyllin çik. Dale, më mbyllin çik zërin mua, më mbyllin. Rispondi. Motrës më vlla, më mua. Si ja motra, po thotë kemi adrenalinën vlla, po ti s'jep adrenalinën vlla, tash ti s'po bën dënimin o shok. Çfarë të bëjmë ne, vari kari. Italia, Italia, të qifsha motrën, Italia, Italia, të qifsha grua. I se u qiva motrën, mua shani u qifsha rop të. U qifsha rop italianët të gjithë e bashkë. U qifsha rop, si ja ka më luani, o profesor. Do të fusin, do të fusin në rreth të kuq për racizëm. Po se Po na kupton gjallë, ky, po rob shtëpi do fusin në rreth kuq për racizëm e rob të shtëpisë hajde të gjejmë edhe te TikTok ky. Shaj, shaj. Shaj ashtu ti Itali, shaj. Profesori la Luani, të ka profesori, Wow, të wow, qifsha wow, sta rop. offendendo tutta l'Italia. Ma Clevis, non va bene cosa stai facendo, Clevis? Il popolo italiano è buono, è bravo. Ore, thoj ore, se u qiva grato. Ah, ok. Edi. Il popolo italiano, io sono vissuto 5 anni, sono brave persone. Tu cosa cerchi con loro? Perché? Ju ka më Luani, ju ka profesori, ju. Ikna profesori, atë. E lo so amici che voi siete bravi, non offendeni a noi me. Lui Allora, è poi- partito fuori di testa, Mirë sa qia rop. fuori di testa. O Fabio, o profesor, ti thotë bëj dënimi ky apo jo, valla, për zotin e madh, ku dëgjon? Sì, sì, l'adrenalina. Io non Ore, capisco. la, la play vjeç, play vjeç la profesori, la italiani, la la Io non sto capendo perché Clevis la offende tutto Luani, l'Italia. no! S'lo so Io ho detto in albanese, mi non, non capisce, fuori di testa. Keni ngatru. Karin me dollarin dhe mua këtu, la. Italia, ke ngatruar Karin me dollarin këtu te live im. Ik te live profesorit, kërkoj profesorin, s'ta kam Luani, vëlla. Hola, I qifsha bisogna grua, da, vëlla. da, da, da ascoltare cosa dice. Bravo, Se u number morëm me one. ju, qifsha italiane, nuk ju. U morëm me ju, po bëjtë një me ta. Devi dimostrare, pa, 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 pa. Bravo. Sei un uomo, veramente. Hello? Oh, Veronica, cosa posso fare io? Non mi ascolta, io gli parlo, lui non mi ascolta neanche. Ore, i Non thoj dico vetëm perché kaq, offenda o, voi, no, mi o, dice Fabio, altre parole allo o stesso tempo. Fabio, i thoj vetëm kaq. Në mënyrën thoj se si i kanë gjuajtur kundra, nuk i do La qefi caffeina, ta la caffè, gjuajtur. la caffè. Kaq. Edhe Adesso io per voi, guarda cosa li faccio. La Eh, faccia. Italia! La gola live, la Non t'alli professori, bidën. la... No, në voli, ore, no, në voli. jo. La Luani, Komente Nomi, knosh. mi la dënimi, la kafja, që jam motrë, Vaj, po më vaj. duar mua bjetme. A, vazhdo re Klevis la Po dënimi. një mua jola. Fai il punishment, fai il punishment per il popolo italiano. Në këtu, në këtu Glevis. Anche qui, anche E, tani la e Ere Fabio si bene. Anche la qua, anche la qua. E, ti ke të donosi, ma, i ke vlla qa vret më një kohë. Profesori e ka Anche la mundin qua. flash të vjetër, vlla, sa i Anche mundin qua. flash të vjetër. Kafeina, kafeina. Do të ketë tek i hapet tek. Hapet E, tek nga kotur. Me çfarë do ti tek e tek o shok? Me çfarë do tek e tek ti shoh? Tek e tek me qa e kemi ngrihet beti në San Siro, hajde. Pa gre betin San Siro, okay, ti do vetë Po, do hidhesh po, në la mur. katër dara, ngrihet O beti. shok, do hidhesh në kat 3, do hidhesh në katin 3, do të gjujnë Luan. Ha? Do hidhesh në katin 3, do të gjujnë Luan. Nuk e di, me dhe njërë se se dëgjova. Do hidhesh në katin 3, do të gjujnë Luan. Nuk do që ka të tërë, unë jam shumë private, qa, po ta lërosh këngë tani. Unë jam shumë private, la. Do vllai, janë leka ato, o Levis. Ore, është mirë ky babalia, po ta Njeri lërosh. hapa, Ore, jam shumë private, la. Do të një bet, do bëjmë tek e ngri betin, do bëjmë tek e ngri betin, do bëjmë tek e ngri betin. Jeni ma bet kanë Po qa do veme, do vi mua bet tani, për lojë, për luani, valla, se kam u luani, valla, i ku lojë me luani. Okej, shok, dakord. A kene a kene ik panorama aty? Qa kam? Panoram. Panoram, jo. Po. Jo, jo, panoram me xham, jo ashtu. Jo, po kam panoram. me xham. Profesore, pse ere kush e bëri mute profesore? vëlla? Sì, Cristiana. Sì, Cristi- Sì, Cristina, c'era ragione. O, ti, e shka filloi italisht pra. Pa, çfarë dënimi do të japim ne ti do vëlla? O, Fabio Lala! Çfarë O, dënimi do të japim? Fabio! Shif vetën. Fabio Lala! O shif vetën që më shef. Gjithë ato që të pshurrin ulë, vëlla, nika një timor. Jo ndush, jo. Ku do të japim ne dënim kështu vëlla? Okej. Gjithë ato Ku do të çojmë betin? Ku do të gjymë Nika Luanin një vëlla për shembull? Do ta Okej, prishin, ku do bëj ky? Do marri katër kokra vjez, do afroj një me sjetu këtej, një me sjetu këtej, një do të me qaf, një do të me shall. Sepse je trim, vëlla, unë këtu në Durrës jam çdo ditë. Ishim i motrën, ai thot që fabrikën Po e që se më shave pa të bon asnjë gjë. Këtu jam në Durrës, çdo ditë që ka dhënë i zoti Po mo. 300 euro Me që Luan. se të më shave pa të bon asnjë gjë. 300 euro. Në ta shohim se. A më sha mu atë, a as më sha mu. Plasi kari ti për 200 A dhe me ndru në qytet, se një të është njëtin qytet si janë ti, si edhe unë. mo. Leken. Kemi familje me shit na si vjen e bën këtu të fortit. Një qenë. Po i se ti jemi në ai cop divani, jetu vjet internetet e ke qësi murit, ke kom shija or lege, E, të se s'ke në internet. Në internet nuk ke arëptisht. Ore Xhibani, jo ashtu o Xhibani. Qysh pat klevisi, se se mora vesh. Ora mua s'më ikë interneti o shok. S'ka në internet më rëp shpia vjet ke kom shija, për sot. As internet, Fabio, profesore deve Leone pagare. domani, domani Leone, domani. Ascoltate cosa dice il professore, dice domani Domani. pago il leone. Non voglio adesso. Domani. Po të bëj qefi mua, do t'ja gjuaj. I di adesso non ce lo voglio, domani Domani, quando io voglio. Kam arsyet e mia dhe unë s'më do qefi. i di Të losim apo jo, ore, profesor? Po re yes, Rozi. yes. Sì, sì. Se cili të vetëm, qa kemi tani? Domani. E di io vlla sa na i legend TikTok, ora të shpisë. Shema tash, marrin çiklatin, i rrugë zonë gjithë. Për zotin e ti. Unë s'më do qefi. Si bën gja askuj e burr. Janë gjithë të në milioner, shumë fjalë të keqe s'ma thanë. Gjithë shqiptari jam bashkë. Sono La Clevisi, la caffè, è fatto. Prapë e kafe unë vëlla, shlyva një fytyrën me kafe. No, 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 jo më jo thash, a bëne kafen, thash e fatto, e bëne. E bëna vëlla, si se pedi. Yes. Uh, babala, ta gresh pak, ta gresh pak betin. Lere se jemi secili për vete, ngri edhe ti betin, hajde, se ti je biznesmen vëlla. Ok, po ata vendose babala, profesori ta vendosi dhe unë i fundi. Hajde, ato balerën be, be avion. Po i bllokojmë në komentet, ja i bllokojmë pak edhe të ikin këto çfarë do bëjnë. Po profe, po profe, shar ko, shar, shar kështu. Ngri e betin Fabio Lala, be me avion. Prito vlla ta morim vesh një dënim me gjithën e Bye bye Italia. Po çuna, Çfarë kemi na një. T'japin, unë do t'jap dënimin me tenxhere. Ti bin tenxhere sa herë? Çfarë do t'japin në këti? Çuna, jeni 700 veta, çuna burra goca dash. Na një çik vllai live-in zjarr një. Jemi tek e tek secili për vete. Jemi katër veta secili për vete tek lojësh. Ai që del i pari, po do laun i pari, ka çoj një avion. Njëri Jo nga me këtyre avion tre. sa shumë, jo me avion sa shumë, jo me avion sa shumë. Është shumë avioni, është shumë. O, jo, e o çuna, le sa ti, po ç'a bëj. Hajde. Ka problem, avion apo balen. Unë e pata nërmen ti gjy balen, tani ti gjy shumë avion ti gjy balen. O Glevis, o babala. Ja dënimin ti japish te. Pyete, do shkruaj emrin e të parit gifterit, po, do shkruash emrin e gifterit vëlla, tek unë do ta bësh gjithë lojën, parit tek unë. Do ta bëj bashkë. Ku ta shkruaj? Mball. Mirë që ka ne. Do na ndihmojnë njëri këtu, ora, ta hap lojën apo Do ta bësh gjithë lojën mball emrin e shkruaj shkruaj. Çuna, ça ça dënimi ti apo çuna amon. Ndihmon ai këtu na ju. Ore, pse se kam gjet. O Glevis, ma ka shkruar njëri në koment tani nuk e di se si e mendon ti, të lish buzat me buzëkuq. Jo, më. O, ma burr, çfarë thua, ore Fabio? Okej. Jo, rëp të lexova pa deshje se ku ma shkruajti. Jo, valla, mos ja fut kokën. Okej, kërkoj falje vlla, thuj hajde të kërkoj falje o burr, pse mërzitet ai? Burri bën gabim. O Fabio, a di si është puna, o valla? Te iku Klevisi jo. A di, a di, a di. Çoja, çoja live-in është. Po pse iku tha? Po i tha ky e vlla, të të lyesh buz me buzëkuq, o Fabio. Se ka shumë njerëz që e di çfarë po bëjnë valla. Na e që ne po bëjmë live me Klevisin, po kanë gjetë tjetër çfarë thon, edhe po thon ju mundoheni që ta ulni. Për zotin, mu sikur ma shkruajti një koment e lexova pa i. Mos i lexo valla, tregohu i kujdesshëm. Okej, okej, okej. Çoja, çoja live-in burra shi kërkoj falje, se rëbi bën gabim. Kërkoj falje vlla edhe. Po, i kërkoj. Rëb ti kërkoj, e pranoj. Ka shumë report profesori. O profesor, të dem të të bërë report ata varikars atë. Po çuna thoni Klevisit Fabio të kërko falje, për zotin. Burra shi kërkoj falje saktë se atë i kalova mu mi mori mend komenti. Ton kurse ja kam dhënë kështu lloj dënimesh. Tani robi bën një gabim o burr. Po jo re, dëgjoj një sekondë Tani- Fabio, do pas kujdes, jo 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 dënime se ka shumë njerëz që mundohen si e si, madje edhe ata e ngacmojnë, unë e kuptoj që edhe thon që mundoheni që ta ulni. Ne lozim për gallata, njerëzit nuk kanë çfarë thon tjetër, edhe thon ju mundoheni ta ulni kot. Mirë o prof, tani unë pata sajt kë komentet. Unë thash Jo, që unë thash pa prandaj kuptimin ai reagova dënim. direkt, të thash jo. Po, okej, unë bëj bëna gabim o vlla, njeriu bën gabim, kërkon falje, nuk është një të keq. Po pra po. Po meksikano. E çfarë e fute këtë? Shpjegoja Çiko Fabio ku e ka Shpjegoja, prandaj e fute, Pas e- shpjegoj Fabio. Listen Fabio, he will explain. Shpjegoja Çiko vëlla. Dimmi mexicano, cosa vuoi che gli dico? E lui deve pagare la penitenza perché ha perso la partita. Da me hanno giocato, hanno lanciato 100k e vogliono vedere la penitenza, punto. E c'è bisogno di avere rispetto. Njerëz i sendit, ju po wait, wait, Perché one il minute. messicano se perdeva la partita manteneva il Shpjegoja, rispetto o- si o- andava a fare la Fabio. doccia. Okej. Po prof, e thot, bëm dënimin dhe të hume dhe të unë po të Kuptoj, o, o Fabio, unë e kuptoj çfarë thot ai, tani ti i thuaj vetëm kaq. Ky i thuaj, nuk të tha që do ta dërgoj Luanin direkt pa mbyllur live-in, e para. E dyta, duke marrë parasysh që ky ka bërë publicitet një orë aty që mua po ma caronte nervat në çdo kohë çfarë po thoshte, dhe mua normalisht unë e kuptoj që më kanë gjuajtur shqiptar për të më ulur kur unë los me ndonjë të huaj që të dal unë keq, unë nuk ja gjuaj Luanin tani o vlla, do t'ja gjuaj kur ta ndjej unë, kur ta mbyll unë live-in. Nuk ja gjuaj tani, të dal tani t'ja gjuaj. Kaq. Shumë e thjeshtë. Mexicano, lui dice che io non te lo do adesso il leone, quando esco da live io ti do il tuo leone. Ma la penitenza era subito perché se No, io no, non perdevo, era subito. se io perdevo, se io perdevo, Non la era penitenza subito, la- come si chiama? Non era subito. Ascolta, Non era voglio parlare, voglio parlare tranquillo. Se io perdevo, la penitenza te la facevo subito. Le magliette le avevo già preparate, le tenevo qua. Oh, lo so, lo so, tu, Le tenevo, tu, le, le tu, tenevo, le tenevo hai qua. la tua. Io le indossavo e andavo a fare la mia penitenza come ho sempre fatto in tutti i match. Ore i thuaj tani, i thuaj nuk ta gjuan në ti shok. I di, i, dice, dice che adesso I vajti loja për të ulur mua, le t'i gjuajnë edhe 500 milion pik, nuk ja gjuaj ulla. Da preso male perché dice aveva anche albanesi da te che mi hanno preso Ascoltami, Fabio, Fabio, ascoltami, da me, Dai. da me non mi interessa chi gioca. Ore, mi, tu non O ti da lui- interessa, o mi da non mi lui- no, interessa. o da lui, o da lui- aspetta, o da te non mi interessa chi gioca, attenzione. Ok. Da me hanno giocato, da te hanno giocato. Mo, da me puoi giocare pure 100 persone, da te giocano 500. È Oh, stata accettata una mexicano. penitenza e bisogna O rispettare. valla, lere nxirën e live-it Nuk më intereson të se kush gjuhë, kush nuk gjuhë, si ka dekauntet, ne kemi vënë bastin, bastin. Professore pure io, professore pure io ho tanti italiani che mi vengono contro. Ore, messicano, io non ti sento Certo, la penitenza la devo pagare. Ti sento dopo. Mexicano, I send you dopo, don't worry about this one. Dopo io ti sento. Don't stop because Adesso your people non will come ti in here sento. and talking Io something ce l'ho shit, rispetto no? per te, ma non per... No, così non ce l'hai rispetto per me, No, Fra. per te, Giuseppe. per te con il giocatore, sì. Altri popolo, like, milioni, io Ma tu no. così, ma non- tu così stai facendo capire che rispetto per me No, non no, c'è. no, io ti rispetto a te e ti sento leone per te. Ma se, Professore, ascoltami, ma se altri, ascoltami, ma se professore, altri, io alle oh, tre- oh, Fabio, io alle ti tre fai pa- di qua ti sono- fai pa- Ata që kanë gjuajtur kundra, thoj duan që ta ulin këtë dhe ku luan me Professore, duan. professore, ascoltami, di qua sono le 2.38, fra. Di qua non lo so da Oh, dire tu. oh, che dici? Di qua sono le Mexicano, 2.38. Io qui alle 3 sto in live. Mexicano, ascolta, ascolta Fabio. professore dice che gli albanesi che hanno giocato da te, voi, li facciano apposta professore, poi li faccio la vergogna, come possiamo dire, per questo che è incazzato, lui non ce l'ha niente con te. Lo Ne so che solo non ce l'ha con me. Una mila Però- point. Però io ho vinto, però ho vinto e faccio la mia penitenza. 500.000 pik. Olla, është me kunj. Edhe s'më do. Alle 3. Voglio pure aspettare fino alle 3, però io dopo le 3 stacco. Ora è un messicano. Ti mancano 30 minuti, quindi da me sono ancora le 2:30. Fra io alle 3 stacco, però prima delle 3 lui deve pagare la penitenza se porta rispetto me, se porta rispetto per me. Se no fa capire che rispetto per me non ce l'ha. Ora è messicano. Ascolta, ascolta, oh amico. Ascolta una seconda. Ascolta una seconda. O messicano. Uje. Che fa? Leone, uno leone è questa. Ok? Ma che c'è? Io ce l'ho mani, ma non voglio in questa Non è problema di soldi, forse per hai me capito, professore. ore, thoj ashi Fabio. Professore, non hai capito, E non è vej që problema të di më soldi. ulin i no. thoj dhe nuk ja ha palla për A lekë Napoli, a Napoli nuk si ti dërgon thoj në këtë Professore, mënyrë. a Napoli o si dice che cacci soldi cacci il corno, fra. Nuk ti dërgon në këtë mënyrë. Ascolta, ascoltami. Nuk non è ti un problema dërgon di thoj, soldi. o vlla, harroje Problema thoj, di o vlla, rispetto, nuk ti fra. dërgon në këtë mënyrë. thoj. Non è un problema di soldi. È una Non cosa c'è di problema per me, re, ma io non poi vo... Ore thoja çiko vlla, nuk e ulin dot ata thoj të gjuajnë luan tani, thoj se nuk i ha palla thoj. është- Ma non è un problema di soldi. Non è un Ok. problema di soldi, è un Dai. problema di rispetto. Okej, okej, do I rispetto, io ce l'ho rispetto per Mexicano. te. Ama non e que... non jo në këtë mënyrë i thoj, o Fabio. E lui dice Jo në këtë mënyrë i thoj, o vlla. Da me, Fabio, Lui dice, ascolta. Adam Contro di me vengono, Lui dice, Fabio, contro di me vengono un perché- sacco di italiani. Contro di me vengono un sacco di napoletani, ma anche italiani, un sacco di napoletani. Proprio precedentemente, prima del suo match, mi è successo che un italiano mi è venuto contro tutte le 5 partite. Ma io non ho detto niente, Fra. Non ho No, detto lui niente, mi pensa sono che- detto ho perso le Non è partite. così. Aspetta, aspetta, lui non pensa così. Lui pensa Ma se è un albanese arrivato- va contro di noi, io non ci posso fare niente. A posto è arrivato qualcuno e gli fare questo. Se per questo che lui è incazzato, professore, per questo è incazzato. Così dice? Non con te, Ok. con te. Ma non è, ma non è una mia, Noi abbiamo Ah, detto, eh, abbiamo nuk ka fatto, faj ai, po dhe unë s'ka tra faj, virgolette, po. abbiamo fatto un patto. Edhe i thuaj, edhe i thuaj, edhe i thuaj vetëm kaq. Al tuo popolo, O, o Fabio, anche al tuo popolo i thuaj, non ce l'ha niente. o Fabio, Solo con un persona ce l'ha lui. o Fabio, i thuaj vetëm kaq. Edhe si kur italian të vinte, që të mundohesh ta ulte atë para meje këtu e të gjuante te unë, unë nuk ja merja atij o Fabio, ti thosha bëj këtë ti tani se erdhi italiani këtu për kunjë, Sa olla. po ja thash, sa po ja thash. Në te i thuaj ati, si kur të kishte ardhur një italian këtu, kontra, kontra te, per Ti veniva con un te, italiano io contra ti, te? non ti dico due. Hai capito? Una leone per me è, nuk është gjë fare i thoj. Ok, tutto a posto. Una leone per me non è nulla. Ma stai facendo una bruttissima figura perché stai facendo capire che per te un O leone. messicano, io non la faccio E non, bruttissima mi stai, figura. e non stai portando. Non mi Ma stai se portando- qualcuno co, Non mi stai- come to tua live per put me down, fuck off. Not to you. Professor, professor, ascoltami, non mi stai portando rispetto a me, stai mancando di rispetto a me. Perché se. Ora io ti rispetto a te, ore, oh. Po si bëj 28.000 lekë 100 1000 kruna është shumë se po lexoj komentet kot. 28.000 lekë bëjnë? Apo 100? Mos e ngatruat. Se mos e ngatruat? I thot po gjunte një italian kundra me dhe unë do ja bësh dënimin, po të një gjë. Po të njëjtin. Punto. Non facevo tutto questo macello. Non c'era bisogno, facevo la mia penitenza. Nuk E me ja la- gjuaj, ore, nuk ka shanse. Nuk ja gjuaj, nuk ka shanse. 1000 kruna bëjnë 54.000 lekë se dojnë në Suedi. 1000 kruna të keqen vllai nuk bëjnë 54.000 lekë. Kruna nuk ndrohet më në Shqipëri. Pse? Po to se janë kruna që kanë në Kosovë. Nuk është një A bravo, 1000 kruna bën edhe 4 euro. Po jo 28 euro sa 10 jo të keqen vllai. Ne edhe 4 euro, po ajo është 10000. Nëse nuk Fabio, kam dimmi un lekë, attimo o questa messicano. cosa, fra. Io sono O la fino alle messi, o Se alle- messicano, Se lui vuole o mostrare messicano. rispetto, O, se lui vuole o, mostrare rispetto per o, me. o rispetto, o rispetto, non ti, ti rispetto a te, ma Ok, non posso... Io, me ne- io, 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 Ore nuk ka nevojë të thoni ju kam jetuar në Suedi se kam qenë dhe unë në Suedi dhe di shumë mirë se sa lekë bën ato lekë, kështu, po mos bëni kot tash, lini rat, aman. Io ce l'ho mani, o messicano. Io ce l'ho mani, o messicano. Ma Io beato ce te. l'ho mani, o messicano. Ma beato non te, fra. voglio, capisci o no? E non lo sto portando rispetto per me. Ore nuk nuk ja e dërgoj non, në e non stai portando rispetto per me così. Dice che non voglio, non è come mi mancano i soldi per un leone. Non so, ma io non sto dicendo Po në Shqipëri pse bën Alex? che a lui gli mancano i soldi. Attenzione, io non ho detto che a lui gli mancano i soldi. Sto solo dicendo che lui non mi sta portando rispetto sulla penitenza, punto. Perché deve portare rispetto a me. Po prof, thot unë e di se lek nuk mungojnë ti, po thot ti, ti nuk je tu më Nuk ja respektu. dërgoj për arsye sepse është dikush që ka gjuajtur edhe po rri Po profesor, çoja kur vari karin e po se na rroti S'dua, karin. Çoja Ascolta, lui dice po po të dal che tash non è per tuo Dua, rispetto, uomo. per tuo ti posso inviare anche di più. No, Mi che sono, dua. sono No, io non voglio di più. Aspetta, Io non aspetta. voglio di più. Sono, Io voglio la mia sono penitenza. incazzato Non perché voglio di più. qualcuno ha giocato contro me. Po 940 euro për bën Geri, një ato. Ok, ok, non è un problema mio. Io voglio la mia penitenza per rispetto. Punto. Ore per rispetto Non voglio di domani più, io non do voglio të di vi più. unë do ta hedh. Thot, Jo, ore, 100 kruna nuk bën 8000 lekë Alex. Di penitenza, O punto. messicano, ascolta, Ti sento. io ti rispetto. Domani, domani Vabbè, ci vediamo domani, grazie. ci vediamo domani. Grazie. Edhe do ta edhe do ta gjeni moment që s'ka njeri në live. Ci vediamo Edhe do vi do ta domani. hedh. Ci vediamo domani. Ci vediamo. 9 euro bën atë. O nuk ka shanse o shok, nuk ë, Po që unë thkat një klevisi, thkat një se bëna gabim me klevisin unë. Po çfarë thua? ore? Thjesht më jeni nat, po nuk Po s'bën 8000 lekë, o 100 kruna sa, 8000 lekë i i ke thënë shumë Alex. Bën pak, 9 9 euro bën. që jam. mo. Edhe për nisur me profil tjetër do t'ja nisë. Do t'i futem kështu do t'ja nis me profil tjetër. A shajnë trapin a bën sikur Gjuani kundra, alli i madh, po plasi trap se gjuajtë. Unë e gjuajta në biu. Qa ndodhi ke kjo lojë, o burrë? se Ore s'jam vlla, dëgjoj sekondë dëgjore. Loza me Nebiun ore. Edhe kam dalë ja kam gjuajtur Nebiun me sekonda. Kam lozur me Grekun, kam dalë ja kam gjuajtur me sekonda. Kam lozur me Klevisin, kam dalë ja kam gjuajtur me sekonda. Po, ja kam gjuajtur në lojën, jo të më dali dikush aty. Edhe të gjuaj kundra për publicitet reklama edhe të gjuaj unë Luana, se s'më do trapi o vlla. A, të di thu ta, të ka gjujt dikush kundra si të ka inat Kastile Ka gjuajt shqiptarët kundra kur lozu unë me Babalen, lozi me dy italianë. I thoni Klevizit të viti hapi kërkesat të burrit dhe se na shmendi të mbaj kërkesat mbyllë burri. Hapi Vlla, hapi se shaka po, no. jo, jo, shok. E kupton tani nuk më do trapi o vlla, piko. Wow, ju që gjuani kundra, s'më do trapi. Kaq o vlla. Ik tani bëni meksikanin vit marri Luanin. Do çuna thëni Klevizit, hajde do çuna thëni Klevizit. Ja gjuaja s'dua vlla, është e drejta ime. Kaq. Pa të gëzuar. Klevis më fal burra sa lexo pa deshje komentin edhe ma kapi truni ashtu të kërkoj falje për Zotin. Në rregull, Robi bën gabim të kërkoj falje burra. në rregull. Po çfarë janë ato dënime? Dënime, ajo është dënim kështu për të ulur. E naj mund të kërkova falje, tani e lejmë atë besa po na ka. Dënime, unë bëj dënime, dënime në shtëpi, o vlla, prandaj. Ti, o, Kleviz, dënimi me të shkruash emrin e gifterit në ballë, valla. Do mbash 5 minuta të lojës. Nuk e di çfarë të japin çunat. Dënimi me emrin e gifterit në ballë. Po. Bëhet, nuk bëhet. Kena një dënim tjetër. Nuk bëhet të shkruash emrin? Këtë ti kam rregullat e mia, ti ke rregullat e tua, ti ke lokalin tënd, ti kam timin. Jo, më kap se mbi të Po, po na plas trapi shumë, u tërpërua me me karaville. Qa do do lozim më pas? Ju s'keni adrenalin sonte, jeni kështu valla, si të fikur fare. Ja jo fare vreni se mbyllin çaj kino dhe me kush i ngisi, po na. Ha, O Klevis, po të mushësh një gotë me majonezë ta pish me pipsa e bën? po ku ta Po s'ka gjë me zemra, mos e vri mendjen. Atë punë Okej. kanë. Çaj qiro. Jo, kap se rroba shi mbyllet live, jo çuna, i mbyllet live, se e ka thonë, e ka thonë. Mbyllet live jo valla, se ka është bërë ajo. E di, e di, i mbyllet live. Mbyllet live jo valla, është e, direkt. Kush e ka bërë profesorin mute na juare? Asnjë, unë jam rregull. Asnjë s'ka bën mute. Kush ka bërë mute, e fut kotë. Okej, po më thot një njëri këtu meqenëse do shkruaj emrin këtë, atë thotë vrasi 5 miza, në vrasë mizës. Ha? Allah vere ja. Të vrasës 5 miza po më thot. Po ku ti gjeti, shpik të bëj magji, dalin mizat për ta, po, kur s'kam. I shiu motrën babali, ja futa kari kotë, valla. Po të, ore pa i Po tjetër ku ti gjej mizat, o? Ku ka Se kur i kërkon s'ka. Po gjë pa. Kur si kërkon ka, kur i Po kërkon nuk ka. gjë pa gjë. Ku ka dënim më të lehtë se shkruash emrin, emrin e shkruan edhe femrat edhe çdo lloj njeriu ka shkruar emrin këtu. Ti thu nuk bëj unë emër me dën, nuk bëj dënim me emër. E kupton apo jo? Po se nuk duhet se se kam bërë Po, ndonjëherë. dakor, me shkruaj të buzë çfarë tha ky është tjetër muhabet. Po me shkruaj emrin e, e gifterit, kjo është gjë, është gjë më e lehtë, është gjë më e lehtë që bën gjithë Një më gifterët. shumë djalë Berati, mos të ngelim belt mo. Këtë e dënime kam bërë unë shok. O Klevis, po si, po si kështu, si ujë ka bën tre herë? Po më, Okej. Me një balenca, dënim, dënim simbolik, ki pastaj një të e mënu një të mirë. Po labi, ku je zemra? Pa, edhe një lojë do bëjmë o Fabio se mua më do të iki, se nuk kam shumë orë live valla. Sot na ajo s'po mbaj nervat më duket. Sot kam Okej, hajde. Bëjmë di, këta dhe një tjetër ne jemi në rregull. Një lojë o vlla, ndajeni mendjen, gjeni ndonjë dënim të fortë, o ta fitoj, o ta humbas, një Okej, o vlla, për mua dënimi im do të haj do haj qa, qep me me kafe o vlla. Qa thaj? do bëj Qep edhe me kafe. qep me kafe. Po. Ë, që ka rrezën babali ashtu. Po ti e Fabio. Qep me kafe, qep me kafe. Ti me çfarë do japësh qepën? Me miell. Me miell. Qa do A të fut jesh në më përzi? të dola? Ha? Avion, avion po fitove avion Do edhe të hedhi unë. avion burrash po e bën ta futish miell kompletën e ta hash me gjithë miell do të hedhi avion. Unë o Klevis me që se të kam çik më tepër shok, u pa puna do ta jap më të lehtë vlla, ta jap me sheqer. Që mos të ndjekish. Ky thot më fal se jam çik shokërat, jon ti dhe lestën. Da me sheqer, kokë të Idhi ujë, si po s'është njësoj. Jo me miell thot njerëz e bëhet byrek me qepë. po. Sa me qepë, po sa dhe me sheqer. Nga profesori. Si tha baba li baba. Haj. Na një herë, na një Hanë dy, qepën tre. me vezë. Më dëgjoj tash O Klevis, Po do na i pari. Më dëgjoj çfarë E, bën kjo po profesor. ta- Nuk pranoi ky të shkruante emrin e gifterit tu, po pranon të haj qep me kafe me mua, më kupton ti? E pastaj ato çka ke babale. Dënimi më të lehtë ky se pranon o vlla. Tani, që ta kuptosh edhe një gjë Klevis, do ta sqaroj unë punën e lojës. Do të luash për tek avion apo do të luash për tre aviona? Kam ka gjetë mua me këta valla, këta janë të tre me njëri tjetrin, po unë se kuptoj akoma. Nëse do të bëjmë ata të tre, unë e kam prapë. Suna, bëni gati. Gle, gjy Ferrari, o Klevis, dhe gjy Ferrari, Dyshe, dyshe, unë nuk do tek e tek. Ore tek e tek, ore, po po të Po, pyes ma jetë vete e lojë ti, po, për tre aviona apo për një, o vlla se do iki se kam pak punë. Jo bu me profesorin, thonë këtu, jo bu me babalen, jo bu me... o vlla, unë di gjy Ferrari e kam ndryshu dënimin. Unë di gjy Ferrari e kam ndryshu dënimin, Ë? t'ja munoj të futet në lavatriqa, komplet. Ja, filloi prapë ai, shkë. Të futet në lavatriçe? Po për zotin Ferrari i gjujrë të shpit. Të futet ai sa të ketë mundësi për të thyer. Kush i shiu Po, vlla, motrën sa- Ferrari do plasi Po, se mori, se mori. Ballkanin i kam shiro Fus Ferrari. kam para, fus kam para, edhe të hina avash avash. Po nuk e mori, nuk e mori. Ore, nuk e dua Ferrarin, i kam qiro Ferrari, që dua? Ore po kemë të Okej. futet në lavatriçe, Po nuk do po, futet. qepën po. Okej, Ore, po që e Unë dua, kam e me do qepë, si ke kënë Po fitova unë, do ai qepën, Po di po qa fitova thot ai unë. ato. Po ore po, do ai qep me kafe o shok. Qep me kafe pra që the. Ta hedhish me një, me një, me një pjetë, Ta flasin të trenin kosisht edhe la, qia i edhe në la. o Klevis. Për kokën, o balla, Do marri, do marrish vezën, do hedhish me një pjatë pa pa skuqur vezën, do e përzish me qepën e do hash vezë e qep bashk. Avion. Ta në një sekundë, o, se tha 100 versione, shit motra, po nuk i kemi Ja, gjitha. ja, ja zbutë. Po jo, unë e thash, unë e thash. Prit Allah, prit që të shkoj një herë kë kam, kë s'kam. Prit Allah. Ngrije mirë të shikoj kë kam kë s'kam. Jo qeni Qep s'kam. Dhe Bën video është turp. Sa ka është. Ke strajtim për zotin. Na S'kam problem qep, jo, nuk kam qep. qep një kokër plus valla, një kokër qep plus, bën tre. Kam qep. Vezë kam valla. Një kokër qep Po plus, qep. bën tre. Vezë nuk kam valla, për zotin. Kështu, që Qep, po, qep qep. nuk kam. Po s'kam ere la tani, se i qime maçe. U them s'kam. Mirë, Po vaj, po vaj, po vaj, po vaj, a ke vaj? Okej, dëgjoj mu. Unë valla vezë kam valla, ja. Ke vaj o vlla, Po vaj. vaj. Vaj, a ke vaj? O good is good. Edhe qa ti bëj vajt unë? Po patate? Qa po thon, jo vlla se e bet sallat ore, qa i bet o vlla? Qa do i A ke bet? patate? E, mirë, gjë pra. Për mua do bësh do hash kështu, do pish një gotë, do pish një kokër vezë me kafe, përzie me kafe dhe pije. Ere la, shko qa bëjmë. Tash i vezë kishe. E shko qa bëjë dhe la, ti më thua ma, jo. Mirë, la, mirë. Ja, ma, Kurse për ë, kurse për Fabin do pish një vezë me miell. Po pra ta bëj vezën me miell dhe ta han, po. Për profesorin vezë me Po sheqer. vlla, po vlla, po pas ti çonë të keqen, Flori. Okej, a ke patate vlla, a ke patate? Po valla vezë kam, doni, s'doni. Vezë, Jo, po po pra, përzi patate, vezë dhe vaj. vetëm E, një vezë ke patate. teko. Po qëndroni në San Siro, vetëm vezën kam. Okej, dakord. Për Po, mua krit, do ke vezën, krit. po fitova unë, një sekondë profesor. Me radhë. Po fitova unë o Klevis, vezën do ta pish me kafe, ta përzish ta pish me kafe. Kaq kisha. Po e bëra një dënimi me kafe unë, vlla, za pishin Po të. kollitje? Valla, është kolliti avion ky. Është avioni, la avioni la. Eh, Shko si bën babali, vlla. Sa më shumë ti falësh babales balena, më më Gropë të çon babalja, kupton ti? La avioni o Klevis. Më shumë të rëndon. Unë fal babales, babalja. Rob të shtëpisë asnjë lloj të falme se se kam harruar me ta gjutë shok, se s'dua asnjë lloj të falme unë e Klevis. Okej, dënimi e më është Ti ke edhe ta bëj dënimin e vezën. djeshëm pa bërë Klevis, mos harro. A marrove bebale ti? Po. Dënimi e më është ta han vezën me gjithë levoshk, sikur ata fus në gojë ta han komplet. Ore vlla, do një dënim do bëj se s'do bëj 7 dënime unë. Se çka ky thot ndryshe, ti thua ndryshe, ai thot ndryshe, ti thua Po vlla, ndryshe. problemi është se po fitu unë e me humb ti, unë t'jap dënimin tim. Po kështu. Po fitova unë o Klevis, ti do hash vezën me kafe. Po fitoi Fabio Lale, do hash vezën me miell. Po fitoi profesori, do hash vezën me sheqer. Jo, jo. Jo, jo vezën me miell, jo vezën komplet o Jo vlla. me ta sheqer, fusim jo, brenda, me krip. Ti komplet këtë vezë me kështu me këtë lëvoshkën? Po, Po ju se na bë sikur jemi arusha lesh bushtra. s'ka s'ka hangër Pa, s'po vjen unë do më mini para mua juve unë. Po dale, o dale se bëj kokën vetë. Këtë vezën kanë tani, s'doni, s'doni. Po s'do, po doni. Jo, jo, ha, unë i thash, jo ta haja ashtu jo Fabio Lale, sa ha gjithë vogël. Vazhdoni vëlla, hapni krahun. Okej, se bana dënim, dakor. Po me patate ta bësh. Jo, a, a vezën me lëvoshkën. Okej, po ta hash vezën me patate pas kuqura, a bën? Po, po, po ke lenci. Do po them këtë kam vëlla. Po as ka as patate në shtëpi? O vëlla, kam tani s'do ha dhe vezë dhe patate, mëse i shive motrën, o vëlla. Okej, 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 haj, haj, futi, futi shep. Një kokër shep me një kokër vezë, bashkoj bashkë. Vëlla, S'ka ti- qepo, s'ka ti- ti qepo. Do bëj. Do hapet veza do pihet, po unë unë tek loj. Këtë kam unë, për të treju. E, o edhe ne na i mbalen do të hedhim. Një në i balen. Unë jam tek pull. Po, po fitova unë. Ka me kafshë në i balen. Dënimi ditë na bosh me kafe vëlla, me kafe me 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 Ore vlla, po do la unë i pari. Njëri nga juve do me hedhi balen. Po do la i fundit, do bëj dënimin, do pi vezën. Okej, unë për Jo, veten jo. time, jo, jo, unë do ta jap dënimin ta ta kapësh vezën me kokë. edhe unë. E ka pa njërë vezën me kokën, sa kap 100 euro se do tjerë. vlla. E po me të pirë vezën ashtu, hajde se po e pije unë një vezë tani pa dënim fare. Jo se Pije, bën ashtu ajo. pije. Pije, po. Ne kemi pirë, unë kam pirë një miliard vezë këtu në Po përlaj. të lëviz, ti se di që unë Po, gjithë pije, mëngjes, pije, po të lëviz, unë pije, gjithë mëngjes pi pije, vezë, o shoku, unë gjithë mëngjes pi vezë të bë mirë o shoku. Ti Po, thu, Tani ju doni të pi dhe vezën. Ai tjetri thotë, "A pi dhe vezën, a dhe pataten, a dhe lëvoshkën me vezën." Jo, jo, unë po them kape të muri me kokë vëlla. Mirë të muri me kokë. Për të tretë një dënim. po, Kape të muri me kokë. po, po. Rregull, po do na Muri me unë i kokë. pari, nuk e bëj dënimin unë. Do Jo. jeni na i balen. Jo, jo na një, një balen i fundit. E, pa e bëra një herë. Jo, jo, na një balen, dëgjoj më gjë, do bëjmë kështu, do bëjmë kështu, dëgjojmë kështu. Po, Klevis, nëse ti del i pari, na ke fituar të treve dënimin e. Kur o vëlla? Nëse ti del i pari, do të do nëse ti del i pari do të hedhim tre në i balene. Ama nëse ti del i fundit, do ta bësh tre herë atë me vezë. Tre herë me vezë, po nuk s'kam E, shumë tre vezë. herë, po kishe tash ke tre balene ti. Po këtë kamere o babale se i shive motrën, ma bëre fabrikë. Okej, mirë, do bësh tre dënime. Do bësh tre Jo, jo, dënime. o- o babale. Prit, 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 profesor, prit, prit. Një herë do ta bësh ta mbash vezën me lugën e vogël, këtu, e kupton? Një dënim, një dënim do kapësh vezën, por para se të thyet veza do bësh një dënim tjetër që ta dim ne që mos ta kesh vezën. Gjoti e vëlla. Shtatë dënime na i bëri, na i bëri balenën, balena. E, balena, tre Po, vlla, Tre balena, tre dënime. Një Po na i balena, bëri një balenën dënim. sikur çash balena, balena 3000 pikësh 2 dollar vinte mua vëlla. Po s'ka gjë valla, ne harxojmë 3 dollar, të vinë ty Një po. dënim vëlla, jo shtatë dënime, hola. Po pra, po, po. Levis. 20 dollar. O, o babale, një sekondë, o vëlla, ta ta bëjmë kështu. O Klevis. Po do le i pari, fiton tre balena. Po, Po do le i dyti ke për të bërë dënim. I treti ke për të bërë dënim, i fundit ke për të bërë dënim. Tani, po do le i dyti do bësh një dënim. Po do le i treti do bësh dy dënime, po do le i fundit do bësh tre dënime. Po ta bëj Do le them. i pari fiton fiton të tre o vëlla, edhe mua, edhe Fabion, edhe Babalen. I dyti do bësh tek dënim o vëlla. I treti dy dënime, i katri do bësh tre dënime. Po fitove, fiton na mua nga Babale nga Fabion. Një sekondë, dale, s'po po mullar. Ti është që thua bëj me tre me tre aviona. Po si ta unë, ta unë. Po mirë, lëra atë po flet ne, o Klevis, o Klevis, lëra atë po Po flet. tash që flasim, flasim me baza. E fleta ti ti e kuptoj do ta vesh në sedër të gjuja i ne i Po se po unë ma unë. Gjithë sedra jo vllai. Po hajde tani bëni lojë. Miri na ka të treta dhe shpëtoi. Ligjia unë vëlla. Unë po flet për vezën ta, vëlla. Si ta bëjmë dënimin, prit, prit, si ta bëjmë dënimin, këtë vezën ta. Vlla, Po do vis, do lozësh hollin për fituar tre nga të tre. Vëlla, unë o vezun, Po. unë o dënimun, jo shtatë dënime unë, la. Një dënim, gjë, unë do ta Po jap. mirë, okay, një dënim po profesor, po profesor, lëra valla një dënim, një balen do të gjujmë shef. Lëra burri thot, një dënim, se se kupton ai valla, çfarë të bëjmë ne? valla? Unë po them po doli pari i fiton të treja vlla, ç'ti Nuk them? do valla shuaj, s'di e se kupton se çfarë po i themi ne valla. Po mirë, dhe po dola i pari ka shë tre balena. Po, Po, po po s'dole i jo pari, ka nuk ka fshon fshon tre tre, balena, tre po herë dënim. ka kafshon. Ore, do dali i pari, Një ka ku e fshon. di tjetër, do balena. Por po nuk Ore, po dole i pari, një Po ka do fshon. dale vlla, e di mos jeni me njëri tjetrin. të Okej, tretë, dakor, në po dole i një pari, tjetër, po, valla, po, di. po dole i pari, drejt, po, E po. di unë. Po, po U dole i pa kjo pari. punë. Po dole i pari, po. Se cili për vete. Po, po se cili do laj për vete. pari unë ka fshën ai balen të treve. Po. E teknoj. Po. Po do laj fundit çfarë do bëj unë? Këtë vezën do bëj. Tre dënime. Tre dënime. Tre dënime. Një vezë kam o vlla. Po me S'ka tre gjë, dënime japim të tjera, vezë po. tre dënime. Do t'japim tre gjëra pa e thyer vezën Pa akoma. thyer vezën apo. Po çfarë dënime shtoni që tani? Po shtoni? t'japim të mbash një dënim të mbash të mbash atë me këtu, për shembull, me me vezën këtu, një. Tjetra Mlu. do ta mbash, edhe një tjetër do ta mendojmë Një rrugën. dënim do ta jap, unë do i flasësh vezës 5 minuta, do bësh dialog me vezën. Shi Europa ime, ime, Se kam fshirë motrën balenës, gruas së balenës, edhe nipçes së balenës, edhe tipit të motrës së balenës. Çika. Hape lojë me balen, hape. Ik se na dorën balena atë na mbrapa qafës, o vlla. Ik se po na dalin ëndër ato balena rob Dhe mos të vi pa bisht. Ik se na u nxë jeta nga ato balena. Po vlla, Okej, ta bëjmë kështu. Gjo, profesor, se e prendoj. Do thosh, Ik mor se na i bët balenën sikur çfarë është balena, 2000 Ka- pikë është kam- balena. kam goti 2 dollar zbutur. pikë. Ore Klevis, Jo, ja si, ta do them. bëjmë kështu, o profesor. O profesor, o profesor, do kishim bërë lojë, do kishim mbaruar punë. O Po, vllai, pra, po doli i pari, Unë duhet iki, ore, kam një orë që më duhet iki. o vlla, po doli i pari do t'i japim, po do t'i gjyjmë balenën. Po doli i fundit do bëj dënimin. Kaq vlla, pse do mi kohë për rritë. Në rregull, na i balen të tre. Ja, Jo na i balen të tre mo shoku. Po Se çfarë? Gjithmonë, do lodhim si për herë vlla. po Klevis. Jemi tek e tjetër, se cili për veten Po, lojë. Era të, të cili për vete, i pari i fundit vlla, i pari i të fundit. lutem, ja shpjegoj edhe një herë. O Klevis, Mos ja shpjegoj mua profesor, në se i qoftë pari se i fundit do do për herë e plak. luash i pari i jep dënim të fundit, një balen fiton. A e kupton se e merr balenën vetëm nga i funditi. Si t'ja bëjmë çuna goca, ju jeni këtu. Në qoftë se do luash për të treja, O vlla, është njësoj Je kur po të bësh tre fitove loja, me është dënim. njësoj o Klevis kur të bësh tre loja një herësh. E kupton apo jo? e ke Si një t'ja bëjmë çuna goca, na thoni çika, vlla, na ndihmoni çika. O vlla, do ta hapësh lojën se po na ikin njerëzit o Klevis. A Hap lojën o shok. Hap lojën i Nisi pari. shumë jo, të gjithë ku i kemi. Hap lojën parë të fundit o vllai. Po pra, me çfarë kemi? Ai që del i pari i jep dënim të fundit. Po, shnet, Po do kaq. i pari u fitoi një balena apo tre balena? një. Po një dënim do bëj, u po do laj fund. Një, një dënim do bësh. Ah, hape laj. Laj e gjithë. Do të çuna futuni të gjithë në lojë, duhet të mos Laj e dalin gjithë, laj e gjithë. I pari të fundit, i pari të fundit. Çuna goca, çuna Tani goca. duhet Sa dënimi i kam dhënë, unë, s'e marr mend. E, jo, jo, se se bëj këtë dënimin me Lukën. nuk e Por është dënimi i dhash unë çuna. Jo, jo, një dënim do bëj, do pi Sa vetë. dënimi dënim i do kam bëj. dhënë unë. Po jo me të pirë vezën, jo, jo me të pirë vezën. Jo tani, jo tani. Kur ta Jo, hapësh jo, tre, se bëj, si gjuj, nuk i gjuj balen me të pirë vezën. Jo, jo, jo. S'ma fusi dot mua juve, po. Jo, po mos gjuni çuna, mos gjuni. Jo, më Mos vlla. gjuni se E, nuk i çka ka, gjuj çka ka, balen. çka ka. Jo, jo, do pi vezën. Lok. Jo, mos Është gjuni. gift i parë tek gifter 3 Mos gjuni çuna, mos gjuni, mos gjuni. Mos harxhoni. Mos gjuni një herë, prit një herë. Po teta teta, prit një herë, prit apo. Prit se s'po është apo Mos bëhet. gjuni. Por pse e prish lojën apo? Ai Po thotë do thoni, pi jo, vezën. si e kemi? Jo, ma thoni dënimin në fund mua, jo me futje. Këto ma dënimin që Po fitim. shok. Unë ta dhash dënimin o vlla. Do kapësh vi- do kapësh vezën tek muri apo. Një version duan, duan nuk dua 7 versione. Për një Por unë do ta jap të Po ndryshëm. shok, a jemi Po, tre, po, ore, po, një po, version po, duan apo. O vlla, Ore, unë unë po, di jap Fabio, le të kapi dënimin tem, po vezën mos tek du. muri o vlla. Le të kapi vezën tek muri me kokë vlla, se s'ka ndonjë gjë. apo. Jo vlla, jo, unë do t'i jap dënim t'i flasi vezës 5 minuta. Ti thoj, Po ha, unë di jap dënim të tipi. Ta ka gjetur Tipi më i murit ka si o koshtrim. Okej, okej, Vis, unë do të të jap të jap çash vezën me o vlla, nuk të jap gjë tjetër. Ça, si ta çeve, te muri? Po. Okej. Unë do t'i jap t'i flasësh vezës 5 minuta, të bësh monolog. Fabio Lana do Ça të ti flas 5 minuta vezës, lesh në dy s'ka fare. Po jo, s'po them ta thyesh o vlla. E Qa mba. më na bëj si filozof ti flas vezës, po ke kari tani.